kujtoj koha kur un kam bër doktoraturën time pranë Universitetit të Tiranës, që ka qenë periudha 2010-2014, edhe që pavarësisht se isha pedagoge e brëndshme, më deshje të paguaja doktoraturën, studime doktorale, me një urdhër të rektorit në ullë diku, diçka pagesa, për gjithësësi ne paguam më rreth ndoshta 3 milion të vjetra. Tani, mbas gjithë kësaj periudhe që ka kaluar, unë jam drejtoj dy doktoratura, edhe doktorantet e mia i bie që, do më thonë, ato paguajnë për doktoraturën e tyre, pra qeveria në fakt jep vetëm kuota, dhe ndërkohë nuk jep as dhe një lloj financimi, për kundrazi, doktoraturat të gjitha, pa përjashtim, vetë financohen. Dhe, pavarësisht se këtë gjë, do më thonë, unë kam pak më rak dhe kam ngritur edhe në senatin e Universitetit të Tiranës, që ne ishim një universitet lider dhe të mund të jepnim dhe të financonim, qoftë edhe sa për ta hapur këtë si si praktik të financonim doktoratura, sikur qoftë edhe nga një doktoraturë për çdo fakultet. Kjo nuk është se unë mbështet edhe ne nuk e bëm dot këtë gjë. Pra, ne vetë financojmë, doktorantët tanë vetë financojmë doktoraturat, ne nuk kemi studime post-doktorale, dhe ne flasim, do me thonë tani, për shkencë të ndarë nga universiteti. Unë do mendoja që çdo lloj qeverie, çdo ministri përgjegjëse, do duhej që të shikonte një herë mirë terrenin se si e ka, dhe të shikonte që çfarë kanë fush, çfarë mungon, edhe çfarë do duhet të krijojë dhe çfarë do duhet të forcojë, të mbështesë. Në qoftë se do që të forcojë shkencën dhe kërkimin shkencor, do duhet që të mbështesë ato kapacitete ekzistuese, do duhet që të mbështesë ato agjenci që e ka krijuar, pavarësisht se unë bëj dakord me gjithë konsideratat për agjencinë, por gjithsesi u krijua një lloj modeli për të financuar nga jashtë kërkimin shkencor. Gjë që nuk e shoh fare te kjo te ky projekt ligji që vjen. Dhe nga ana tjetër, universitetet i lë dhe i ka lënë si jetim që të bëjë një lloj shkence që ri gjithmonë e mbyllur, mbetet e mbyllur aty në universitete dhe nuk merret në konsiderat, ndërkohë që unë mendoj të njëjtën gjë që ne kemi bërë në po flasim gjysmën e rasteve, kërkime shkencore dinjitoze që mund të shërbejnë politikë bërjes akoma dhe vazhdojmë të punojmë me seriozitet në këtë drejtim në gjitha universitetet, besojnë pjesën e studimeve doktorale. Kështu që pa shfrytzuar mirë këto kapacitete dhe këto kërkime që ti ke dhe që ti thjesht i arkivon, nuk mund të fillosh tani dhe të shpikësh një mekanizëm të ri si gjithmonë që ne bëjmë, shpikim gjithmonë gjëra të reja dhe i lëm gjërat e vjetra pa i mbyllur, pa i vlerësuar çfarë problemi kanë, deri ku ecën, ku nuk ecën, çfarë duhet bërë etj. Kështu që, pjesën tjetër pse të gjithë e tham, kështu që nuk po zgjatem, faleminderit.